dashur miq, Radio Ngjallja tashmë ka dhe aplikacionin e saj në Play Store, që do thotë se ju që mbani telefona smartphone, Android, tablet, PC ose laptop, mund të shkarkoni në Play Store duke kërkuar Radio Ngjallja. Mbasi të gjeni aplikacionin me logon Radio Ngjallja, ju mund të shkarkoni lehtësisht dhe më pas të hyni ose të plejoni duke dëgjuar online Radio Ngjallja. Për të gjithë ata që ndoshta kanë vështirësi, do të tregojmë edhe rrugën se si mund të instalojmë aplikacionin e Radios Ngjallja. Shkojmë pikërisht në Play Store dhe tek Search kërkojmë Radio Ngjallja. Radio Ngjallja. Shikojmë në fillim logon e Radios Ngjallja, që është edhe aplikacioni. Më pas, në të djathtë lart kemi opsionin install, pra për ta instaluar. Aplikacioni po shkarkohet. Sigurisht kjo shpejtësia e veprimit ka të bëjë edhe me shpejtësinë e internetit në të cilën juve keni në smartphone-ët tuaj ose tabletat. Installing është duke instaluar. Okej, tash është në rregull, mund të hapet, open. Dhe do të dalë aplikacioni Radios Ngjallja dhe poshtë kemi disa opsione. Do të shkojmë tek opsioni Radio Live. I japim play dhe me njerë do të filloj Radio Ngjallja. Kontrolloni volumin e tabletit ose smartphone-it tuaj. Pra, fare kollaj për të shkarkuar. Shkoni në Play Store, kërkoni Radio Ngjallja, klikoni mbi logon e aplikacionit Radio Ngjallja, tek install, dhe pasaj mbasi të jetë shkarkuar, e hapni dhe e plejoni, dhe mund të dëgjoni Radio Ngjalljen online. Tashmë Radio Ngjallja të dashur dëgjues është me ju në çdo moment që ju dëshironi. Në çdo cep të Shqipërisë, por edhe jashtë Shqipërisë, në çdo shtet apo cep të globit që ju mund të ndodheni. Mjafton të keni internet në telefonin tuaj, të shkarkoni aplikacionin e Radios Ngjallja në Play Store dhe gjithashtu së shpejti do të mund ta gjeni aplikacionin e Radios Ngjallja edhe në App Store për ata që kanë telefona të Apple ose iPad. Dëgjim të këndshëm të Radios Ngjallja.